Kan fol shumë mirë për ty. Ha, të kan folë? Sa gridaja kishe qarë atë lezimin. Po mirë, janë zora unë të qeta, ja gjeta. Me optimizëm të mafë, po... Ja gjeta, sjepi. Ajo ishte në regull. Regull. Vazhdo unë të punën pas teja. Shpirte, sjepi ti? Unë e pi të mesme me shumë. Me shumë. O, rrushi, lushit, ja. Ja, ta boni lushi për 2 minuta. A, shtu dhe, mere o mbëlsin. Lumdora. E në pisa dush bof mirë, e në bas 25-ës... Kemi nevoj, lushit vim, të pim një kafe, po, të marri ment, në thush... Atë lumë të goja, lumë të goja, ajo, se ka nevoj. Jo vetëm sondajë në për ekrane, po ku ka sondajë më të fortë se ty? Po, mi shpirti... Ti ke thytë gjitha parashikimet. Gjitha rekordet. Më thonë që gjithë këtu do vinë të falen. Shpirti do të apisht të shi, se e në damari... Që kur e pi me buzë aty, kalo këte nga krau zemrës. Po, nga e majta kalojnë gjitha. E në zemrën e kemi pak te i majtas. Me thonë drejtën të ashtë. E ke. Ja, me boqevin, gjitha ashtu e kemi. E ke, po unë s'po ti hetë sytaj shumë. Mirë shumë. Po e mbaj kokën këtej.